në ndishtni në kanalin tonë në Youtube duke bërë subscribe. Si të bëjmë dua dhe ajo të në pranohet. Abdullah i bën Mesudi ka thënë. Nëse ndonjëri nga ju, dëshiron të kërkoj diçka nga Allahu i madhëluar, e ta filoj me lavdërimin e Allahut, ashtu si që a e meriton. Pastaj, e të dërgoj salavate mbi profetin, pacja dhe lavdërimi Allahut qofshin mbi të. Pas kësaj, Le të kërkoj të bëj dua, sepse kështu ka më shumë mundësi ti pranohet. Shej Albani, Zoti e mëshiroft, ka thënë se kjo është fjale sahabit, por ka gjukimin si kur të ishte fjale profetit, pa e Zotit qofë në bitë. Do me thënë, lutja si pas traditës profetike, fillohet me Elhamdulillah, dhe duke përmendur emrat e bukur të Allahut të madhëluar, sidomos ato që i përshtate nevojës e njeriutë sepse Allahu i madhruar thot në kuran për veten e ti. Dhe ati i përkasin emrat e bukur, prandaj luteni me to. Në ndishtni në kanalin ton në Youtube duke bërë subscribe.